hakerat iranian kanë vënë shënjes të rishkreun e shërbimit informativ të shtetit, Helidon Bendo. Pas zbulimit të dhënave të sistemit Teams për të dhe bashkëshorten Miranda Bendo, mbrëmjen e sotme Homeland Justice ka publikuar të tjera informacione të nxjera nga posta elektronike e ishkreut të spionazhit shqiptar. Materialet përfshin detaje nga takime apo kontakte të ndryshme të Bendos, të dhënat në databazën e publikuar. Pretendohet që hakerat i kanë grumbulluar përmes ndërhyrjes në emailin e ish-zyrtarit. Ndërkaq, dosjen e siguruar e kanë shpërndarë në Telegram në thirrjen: çdo organizatë qeveritare ose jo qeveritare që mbështet Mekun do të jetë në shënjestër nga ne. Hakerat iranian kanë marrë përsipër sulmet kibernetike që janë regjistruar në Shqipëri gjatë korrikut dhe shtatorit. Nuk dihet ende qëllimi i sulmeve të tyre, sidoqoftë që pas thyerjes së sistemeve të sigurisë shqiptare dhe grabitjen e mijëra gigabajtë të dhënave, ata publikojnë informacione të përmbajtjes sensitive javë për javë në kanalin e Homeland Justice në Telegram, duke i bërë lehtësisht të aksesueshme për publikun. Rrjetës së Homeland Justice nuk i kanë shpëtuar as zyrtar të lartë. I pari ishte Gledis Nano, më pas kryeministri Edi Rama dhe së fundmi shërbimi informativ shqiptar dhe ish-kreu i këtij institucioni Helidon Bendo. Sipas Teamsit, ish-kreu i spionazhit ka kryer plot 63 hyrje dhe dalje nga kufiri toksor dhe rinasi për në nga Zyrihu, Stamboli, Roma, Vjena, Londra, Myni, Ljubljana, Athina dhe Beogradi, teksa destinacioni më i frekuentuar ishte Vjena dhe Roma. Ndërkaq, në dy javët e shkuara hakerat kanë publikuar listën e agentëve të shish dhe videot e survejimeve nga operacionet e Agjencisë Inteligjencës Shqiptare. Në thirrjen, kujdes, do të publikojnë të dhëna bomb. Kujdes shish, do publikojmë një bomb. Në vend që të shpërdoroni taksat e popullit ton për terroristët antinjerëzor të Durrësit, shpenzoni paratë për popullin e kultivuar të Shqipërisë. Shkruaj krahas videos. Lënë të theksohet se objektivi i sulmit të hakerave, me sa duket, janë mujahedinët iranian, pasi ata kanë paralajmëruar se do të nxjerrin të tjera të dhëna nëse nuk shkrihet qendra e Mek në manës të Durrësit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.